Bashkia e Durrës bën me dije se ka filluar puna për riforcimin e pallateve të dëmtuar me shkallë dëmi DS4. Kryetaria në detyrë, Mirjana Sako, ka inspektuar punimet në disa pallate në zonën e plazhit që po përforcohen në bazë të projekteve të hartuara nga studiot e projektimit, nga ku ka deklaruar se dorhyra në këto pallate me nivel dëmi DS4 konsiston në prishjen e shkallëve dhe ndërtimin nga e para, nga kati 0 deri në katin e fundit, së bashku me muraturën e dëmtuar. Ka filluar puna për objektet DS4. Në këto objekt kemi specifikat që ka ndërhyrje në strukturë sa i takon përforcimeve të objektit, është prishur komplet shkalla nga kati 0 deri në katin e katërt dhe do të rindërtohet nga e para. Muratura e tullës është hedhur komplet në tokë për gjithë apartamentet dhe duket edhe në vend që është ngritur nga e para, në mënyrë që të kemi sigurinë e objektit maksimal me përfundimin e punimeve. Kontrata për këto objekte është për 6 muaj, parashikojmë që punimet të përfundojnë në një afat më të shkurtër. Kemi rreth 103 pallate në Durrës për të cilat do të realizohet ky proces. 10 objektet e para janë financuar nga Ministria e Shtetit për rindërtimin, ndërkohë ne jemi duke realizuar garën sa i takon për zgjedhjes së firmave. Vetë 103 pallateve janë dhe 120 banesa individuale të shtrira në qytetin e Durrësit dhe në njësi administrative me kategorinë e dëmit DS4. Për të cilat po realizohen projektet e përforcimit. Përveç 103 pallateve DS4 që ndodhen në qytetin e Durrësit, bëhet me dije nga ky institucion se në qytet dhe njësitë administrative janë edhe 120 banesa individuale përsëri DS4 të vlerësuara nga ekspertiza e institutit të ndërtimit, për të cilat do zbatohet e njëjta procedurë. Afatet për përfundimin e këtyre pallateve janë 6 muaj, por firma zbatuese kanë thënë që do t'i përfundojnë para afatit këto punime. Aktualisht në 4 pallate kanë filluar punimet, ndërsa për 10 të tjerë janë miratuar fondet për kace. Bën me dije Bashkia Durrës.